Po tash varet se si shkon puna se për gatresën si është ban on vranire, më kupton më beten, on vranire. Gjë më në burqë, më në burqë, më në burqë. Kërë të stakë të vajtë. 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 Lui è caduto così. Ma loro hanno le loro leggi qui. Di conseguenza, se loro non fanno questo coso, per loro è e non voler bene alla persona di cui è stata ammazzata. Loro devono rivendicare un sangue così. La loro legge è questa. È come noi che crediamo in Dio e per loro è... Nëse do shifet rrezik, do të kam shkputje unë në pjesëmarrje të këtyre aktiviteteve të pajtimeve. Por unë kam diçka në mendim temin, si ajo kohë diktaturës 50 vjeç rresht. Bën atë në... Se të shë shumë për më shumë, një më dhëmë. Se të një vrabi, e? Ale te podazumili tak to gadio, ma pas. Ne pas, ne jo.